publik, universiteti publik nuk ka kapacitete, ta thash që në filles, të konkuroj managerialisht. Managerialisht. Po me ka po konkuron? Me gjithë tregun e arsimit. Pa diskutim. Ti ke një treg arsimi sot, të liberalizuar. Të liberalizuar e ke. Është liberalizuar sot? Por ligji i arsimit lart është sot. Tregu është liberalizuar me kohë. Tregu ka qenë aty. Ligji për arsimin e lartë është kohë. Qofse tregu ka qenë aty, patjetër universiteti duhet të ketë fleksibilitetin të konkurrojë në treg. Se s'ka sens. Ta mbaroj unë. Do të mbajmë të lidhur universitetin apo që tregu është aty? Jo, jo, ti, ka dikotomi mendimi. Ne do të mbash të lidhur në universitetet, se universitetet janë të lira. Dhe tarifat private i kanë vendosur sa kanë dashur gjithmonë vet. Në këtë sens janë të lira. Është liberalizuar tregu dhe nuk ja ka dhënë ky. Okej. Policia është tema policisë private. Tani çështja është kjo. Që universiteti publik dhe nuk duhet konkurrojë, nuk duhet të shpjegoj, po bëhet një universitet. Do vihet te pikat e tua. Pastaj duhet dalë dhe të garojnë treg. Britani, por nëse nuk bëhet më, është e rëndësishme domethënë pa bërë në treg.